Berisha flet për Sorosin, tregon të fshehtat e takimit me të dhe bursën që ka marrë Basha. Në një intervistë dhënë në Zërin Amerikës, ish kryeministri Sali Berisha ka folur në lidhje me rolin e Sorosit në Shqipëri, takimin që ai pati dhe investimin e filantropit tek lideri i Partisë Demokratike Basha. George Soros ndikoi në Shqipëri në fillim të viteve 90 në mbështetje dhe organizimin e shoqërisë civile, por kjo veprimtari u shoqërua nga opinione dhe gjykime të ndryshme, shpeshherë dhe të ashpra. Pas 4-5 vitesh konstatova se ky ishte një investim pothuajse të rrësisht i njëanshëm dhe George Soros ngriti një rrjet shoqatash të cilat 80-90% të tyre ishin leva të ish Partisë Komuniste, të Partisë Socialiste që ndërroi emrin. Ishte një dëmtim palcor i rolit dhe misionit të shoqërisë civile, shprehet Sali Berisha. Berisha ka folur edhe në lidhje me një bursë që pretendohet se ka marrë lideri i Partisë Demokratike Basha nga Fondacioni Sorosit. Unë nuk di të ketë marrë bursë, por edhe sikur ta ketë marrë këtë bursë, kjo nuk do të thotë që unë të mbetem skllavi një burse. Po të jetë ashtu dhe nëse do të isha në vendin e ti, do ja ktheja ato para. Edi Rama vet ka qenë kryesor në Fondacionin Soros, Linda Rama vet ka qenë drejtuese Fondacionit Soros, Erion Velia gjithashtu, në një aspekt me paratë e ti është mbjell fara e korrupsionit e pa imagjinueshme. Nuk është se nuk ka ekzistuar korrupsioni, por dhe ka ndikuar pohon ish kryeministri Sali Berisha. Ish kryeministri Sali Berisha thot për Zërin Amerikës se takimi i tij fundit me Zotin Soros ishte pas fitores së zgjedhjeve të vitit 2005. George Sorosin e kam pritur në 2005-ën, fitova zgjedhjet dhe ai erdhi për Edi Ramon. E prita në një drek, diskutova, i përcaktova qëndrimet e mia se unë kam ndërmend të bashkëpunoj me të gjithë pushtetin vendor dhe natyrisht me kryetarin e bashkisë të Tiranës. Kam ndërmend të bashkëpunoj me opozitën. Interesi i tij në këtë takim ishte Edi Rama.